Pas denoncimit në Pajgjurë, mbërmë 26 shtator të këtij viti për një laborator droge në Sauk. Stafi është kërcënuar me jetë. Në adresë të denoncuesit Bilbil Dafku, ish të kunetrit i dërgojnë SMS-n nga Franca, duke i kërkuar të fshihet çdo material audio dhe video. Kush nga kunetrit? Tu tre bashkë, derisa thotë jena vdesit e ferite, së shumë një doj. E kuptoj, nuk e di, kush është njëri prej tyre. Me linë bashkë, jetojnë bashkë këta. Bilbil Dafku, po të japim dhe një mundësi, nëse do të jetosh bashkë me fëmijët, merë motrën ton prapë, qojë në shpi, filloj jetën për sëri. Tani po të japë dhe ca porosi, shko të rishë atë pa di, më fshi shpejt ato si di. Ti më fshi dhe si din e ferat së pahis, se shumë shpejt kejme janë në gjuhë krismën altis. Êshtë pushka. Êshtë pushka. Kush është ferat së pahia? Ferat së pahia është oficeri, gjithësor që ka pas dokumentat e mi. Tre herë jam dënu në emën feratit. Sërisht është i njëti numër a i që e dërgon, një numër që ka prefiks francez, për shëndetje nga ne vlezrit e ferites. Këtu prezentohen dhe flasi në shumës pra janë të tre vlezrit. Bilbil Dafku, shumë ti prap ke gabu, pse në mëndje ti ke shkup për prindrit e mi, ti ke ingjizu dhe shpin të ndë gazetar me kamër pas ke qu. Dhe të rajoni me gazetar ke bërë padin da i fëmive të tu dhe prindve të mi. Pra, i thot me pak fjalë, sepse nuk shkruan regullt, i thot fjalë që ke ingjizuar familjen e ti në shtëpi, ke shkuar edhe me gazetarin dhe ka fjalën për gazetarin Ermal Qori, së bashku me avokatin Asafi, që jeni drejtuar dhe në rajonin e policis dhe keni bërë denoncim për djalin dhe prindrit vjeri. Por dhe ne jemi betuar shumë shpejt ti me kokën tënde keme e pagu. Jetën tënde keme shkatru morzagar. Do të vras ty me gjithë gazetarët. Pasha din, pasha iman. Do të gjithë kokën tuaj kena me këput. Se ju jeni bash dreqin e zinj dhe shumë shpejt do ju mbështjelim me qarqaf portokali. Se kam shumë vlezër edhe në Siri, do të vim shpejt dhe në Shqipëri. Do të avëm kokën në tepsi. Indicia për këtë laborator droge erdhe nga pronari kësaj banese, Bilbil Dafku, 28 vjeç. A i denoncoi duke thënë se gjatë kohës kur ka vuajtur dënimin për 18 muaj për armbajtje pa leje, shtëpia e ti është përdorur për kultivim të lëndës narkotike, duke bazuar dyshimin e ti edhe në mos ndërprerjen energjisë gjatë kësaj periudhe kohore, kur a i nuk ka paguar faturat dhe nuk ka jetuar në këtë banesë. Një nën përlotet në studio, për herë të parë pas 19 vitesh nga zhduke e Renato Qerimit, pa gjurëmi të regon nënës në studio imajin e të birit, sot një 25 vjeqar. Gjëtë transmitimit lajt vinë informacionet që të regojnë një vendodhje të mundshme të 39 vjeqarit nga Shkodra, dyshohet se punon në Francë, Edi Lekvuka ju zhduk në vitin 2005 nga Belgjika. Këtë ftyrë e këm po aty në lokal, që i këna shku me po në eshe ma si lujti i Kosovë, që prije këm po aty aty. Bazojni vetëm nga fotoja? Po, bazojnë nga fotoja, që e gjatë jetër. I dytë informacion që më bërin dhe je po të njëtën adres, të njëtën e mërë lokali në Francë që punon aty. Po, e këmë të po është e ditë. Me 99.9% kam informacion që aji është në mëtë edhe punon në një lokale. Lokal Pasha. Lokal Pasha, ka pronar shqiptar? Jo, janë Turqë, sa ka. Janë Turqë, po? Që punon Turqë. Të tira fakte dhe histori njërzore, vinë qdo ditë në Pajgjurmë në kërkim të shqiptarve të humbur.